Përshëndetje të gjithëve të nderuar televizionistë nga edicioni i orës 15, pas pak në lajme do të ndiqni. Ri të bashkisë, qendrat e votimit do të hapen në orën 7 dhe do mbyllen në orën 19. Beleri kërkon nga KAS kthimin e mandatit. Fillimi i gushtit ka nisur me fluks udhëtarësh në portin e Durrësit, vetëm mëngjesin e kësaj të shtunë kanë ardhur nga Italia në vendin tonë rreth mbi 4000 pasagerë dhe 1350 autovetura. Gazeta Spanjolle Cuentas Claras e ka renditur Shqipërinë mes destinacioneve më të mira dhe më të lira për të vizituar këtë verë. Media rekomandon plazhet e Rivierës dhe kryeqytetin e Tiranës. Zbardhet skema e trafikimit të armëve drejt Britanisë së Madhe. Trafikantët kishin modifikuar orendi tradicionale deri dhe çifteli për të kaluar në pikat kufitare armë dhe municione. Kosova i ka dërguar për herë të parë në proteste Maqedonisë së Veriut pas incidentit në aeroportin e Shkupit me presidentin Vjosa Osmani. Pavarësisht sqarimeve të kërkuara, autoritetet në Shkup vijojnë të heshtin. Shtetet e Bashkuara do të rrisin prezencën e tyre ushtarake në Lindjen e Mesme. Vendimi vjen pasi ekziston frika se Irani mund të hakmerret kundër Izraelit, të cilin e konsideron përgjegjës për vrasjen e liderit të Hamasit. Njohem tani më gjerësisht me materialet e përgatitura. 23.000 qytetarë të Himarës do të drejtohen këtë diel kutive të votimit për të zgjedhur kreun e ri të bashkisë. 36 qendrat e votimit do të hapen në orën 7 dhe do të mbyllen në orën 19. Ditën e nesërme, banorët e Himarës do të votojnë për të zgjedhur kryebashkiakun e ri. 23.074 qytetarë do t'i drejtohen të dielën kutive të votimit për të zgjedhur mes dy kandidatëve, Vangjel Tavo i socialistëve dhe Petra Gjikurje i opozitës. 36 qendrat e votimit do të hapen orën 7 dhe do të mbyllen në orën 19. Në Himar do të aplikohet vetëm identifikimi elektronik dhe qendrat e votimit do të jenë të monitoruara me kamera. Pas mbylljes së votimit, pritet të nisë edhe numërimi i votave. Zgjedhjet në bashkinë e Himarës po zhvillohen pasi kryetari i zgjedhur Fredi Beleri u dënua me 2 vite burg nga apeli i gjykatës së posaçme për korrupsion zgjedhor. Beleri nuk e ushtroi detyren asnjë ditë pasi u arrestua me 12 maj të vitit të kaluar, 2 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme vendore, dhe nuk u lejua nga gjykatat që të bënte betimin si kryebashkiak. Në këto 15 muaj ka vijuar një betejë gjatë ligjore dhe politike, pasi edhe kryetari në detyrë Jorgo Goro u arrestua me 23 mars të këtij viti për tjetërsimin e pronave në Himar. Me dy kryetarë në burg, kjo bashki bregdetare u drejtua fillimisht nga nën kryetarja Blerina Bala, e cila dha dorëheqjen, dhe aktualisht drejtohet nga Arçile Bollano. Zgjedhjet e së dielës pritet të zgjidhin gërçin për drejtimin e bashkisë Himarës. Fredi Beleri ka ankimuar në Komisionin e Ankesave dhe Sankcioneve vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që më 5 korrik të këtij viti shpalli të pavlefshëm dhe i hoqi mandatin e kryetarit të bashkisë Himar. Beleri cilëson të palishëm vendimin në KQZ-s dhe për këtë arsye ka dorëzuar ankim. Beleri kërkon përfundimisht anullimin e vendimit numër 69 datë 5/7/2024 të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve si një akt i palishëm. Po ashtu në ankim kërkohet vlefshmëri e mandatit të ankuesit të verifikuar dhe legjitimuar me vendimin numër 611 datë 25/5/2023 të KQZ-s, si dhe konstatimin e mungesës së rasteve ligjore të përfundimit të parakohshëm të mandatit të kryetarit të bashkisë Himar. Fredi Beleri nuk arriti që ta merrte zyrtarisht mandatin për shkak se u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve vendore. Do 14 maj 2023 më pas, a i u dënua me 2 vite burg me vendim të formës së prerë nga gjykata e posaçme e apelit për korrupsion në zgjedhje. Fillimi i gushtit ka nisur me fluks udhëtarësh në portin e Durrësit, ku vetëm mëngjesin e kësaj të shtune kanë ardhur në vendin tonë rreth mbi 4000 pasagerë dhe 1350 autovetura.
Fillimi i gushtit ka shënuar një rritje të numrit të shtetasve shqiptar që kthehen në vendlindje për pushimet verore. Fluksi i lartë i pasagjerëve drejt Shqipërisë ka bërë që autoriteti portuali Durrësi të shtojë linjat e operimit të tragjeteve dhe njëkohësisht edhe sportelet për përpunimin e të dhënave të pasagjerëve. Kryeministri Edi Rama ndau këtë të shtunë në rrjetet sociale, pamje nga porti Durrësit. Numri pasagjerëve të mbërritur nga Italia vetëm në mëngjes ishte 4150 dhe 1350 autovetura, tha Rama. Me nisjen e sezonit veror, në portin e Durrësit pati një fluks të lartë udhëtarve. Për t'i paraprirë fluksit udhëtarve, policia e Kufirit në bashkëpunim me doganat dhe autoritetin portual po punon me kapacitet të plot. Gjatë muajit që lan pas nga porti Durrësit kanë hyrë mbi 85.000 shtetas me mbi 21.000 automjete. Ndërkohë nga kjo pikë kufitare kanë dalë drejt Italisë mbi 27.000 udhëtar dhe afro 6.000 automjete. Bregdeti i Durrësit mbetet një nga më të preferuarit për pushuesit vendas dhe ata të huaj. Sipas operatorëve turistik, me fillimin e gushtit, numri i rezervimeve është rritur ndjeshëm duke arritur nivele rekord. Fundjava e parë e muajit gusht ka sjellë një dyndje të numrit të pushuesve që frekuentojnë zonat bregdetare të qytetit të Durrësit. E gjithë via bregdetare e plazhit të Durrësit është e mbipopulluar. Të huaj dhe vendasit vlerësojnë kushtet e mrekullueshme që ofron ky bregdet, teksa shijojnë detin dhe diellin në këto ditë të nxehta gushti. Për ne është këndshëm këtu pasi është edhe moti ngrohtë. Edhe çmimet janë të mira. Gjithashtu po relaksohemi shumë këtu. Si po ju duket fundjava sot? Mirë, shumë mirë. Neve shijojmë jo vetëm fundjavën, por gjithë. Pensionistëmi, shfrytëzojmë Durrësin. Themi shqyrë në gara për pjesë e të Durrës, me pak shpenzime. Operatorët turistik thonë se me fillimin e gushtit numri i rezervimeve është rritur ndjeshëm, duke arritur nivele rekord. Hoteleri dhe strukturat akomoduese janë të mbushura me turistë, të cilët kanë zgjedhur Durrësin si destinacionin e tyre të preferuar për pushime. Plazhi i Vajinit në Lesh i shtrihet mes zonës Kunes dhe Tetales, ofron hapësira të bollshme për plazh publik dhe mbi të gjitha qetësi dhe pastërti. Ky plazh frekuentohet kryesisht nga banorët e zonave përreth, të cilët e preferojnë atë pasi është plazh ideal për familjarët. Vetëm 10 minuta larg Lezhës ndodhet plazhi i Vajinit, ende i pashfrytzuar me një peizazh fantastik dhe ujin e pastër. Mes rrjedhjes së drinit dhe matit, Vajini vjen të jetë ende një plazh i virgjër. Rrethuar nga lagunat Kune Vajinetale, kjo zonë ofron mundësi të shumta për të eksploruar natyren. Pushuesit janë kryesisht banorë të zonave përreth, të cilët e kujtojnë me nostalgji këtë zonë, për veçantinë si plazh për familjarët me hapësira të mëdha publike. Unë kam marrë një dy hera, por shumë i mirë si plazh. I pastër, ujti mirë. Si banor i zonës, prej shumë vitesh unë bëj plazhin këtu bashkë me familjen time. E në fakt, tu gjithmonë ka qenë në fakt një plazh i bukur, i qetë, me natyrë, i pastër, shumë i lezetshëm, i përshtatshëm dhe për familjarë, duke qenë që nuk është edhe detë shumë i thellë. Shumë i mirë. I pastër. Po, përqetësi edhe jo shumë, edhe pastërti dhe plazh i pashfrytzu. Rana e pashfrytzu me madhëmenja, se shifet se nuk bëhet pluhën asë i gjatë. Jetoj në Londër, po jam këtu nga Ishulli. E zgjidhni e frekuentoni shpesh këtë zonë? Po sa herë vim kena ardhur ose këtu në Vajin ose në Kune. Po. Po është më qetë, më. Është më qetë, është më bukur, pishat, natyra, deti, çdo gjë është e mrekullueshme. Për distancën e shkurtër që ka me qytetin e Lezhës, rruga e rikonstruktuar dhe mungesa e trafikut e bën më të veçantë këtë plazh. Plazhi i Vajinit në Lezhë, që shtrihet mes plazhit të Kunës dhe Tetales, me qetësinë që të ofron dhe hapësirën e bollshme për plazh publik, ka shtuar interesin e pushuesve, numri i të cilëve sa vjen dhe po rritet çdo vit. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka hartuar një program profesional që ka të bëjë me shtigjet dhe terrenet e ndryshme malore për të gjithë vizitorët që duan turizmin e aventurës. Ky projekt u shërben turistëve për të njohur në mënyrë të detajuar me rreziqet apo dhe me kushtet atmosferike të terreneve ku ata duan të eksplorojnë natyrën.
Vendi ynë do të ketë një program profesional të mirëfillt për eksplorimin e shtigjeve turistike nga veriu në jug. Ky projekt është hartuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në bashkëpunim me Gizin Gjerman e tregon në mënyrë të detajuar çdo terren apo shteg malor. Kjo rregullore na njeh me të gjitha standardet, me të gjitha rregullat, nivelet, ku do të eksplorohet apo ku do të vizitohet, atë që specifikat që ka një shteg apo një tjetër, do të ketë një web, do të ketë një hartëzim të gjithë shtigjeve për nivelet, ku ata mund të shkojnë, çfarë prekin, ku të kalon dhe se si do, se çfarë përvojash do të, ku do të ketë ndalesa gjatë këtyre shtigjeve. Flasim që nga mbarvajtja e tyre deri tek monitorimi dhe deri tek sinjalizimi për çdo situatë. Ky projekt mbi të gjitha i njeh turistët dhe vizitorët edhe me rreziqet e ndryshme apo edhe me kushtet atmosferike teksa ata eksplorojnë natyrën. Pavarësisht se ne dalim në terrene outdoor, me kushte atmosferike të ndryshme, me thyerje të ndryshme edhe territoriale, por është shumë e rëndësishme që çdo vizitor, çdo interesuar të di përpara se çfarë ofron ky shtik, ku e ka shkallën e vështirësisë, çfarë masash duhet marr me veshjet, me ritmet që duhet të ketë, ku ka një qendër mjekësore, ku do të ketë dikë, ku mund të lidhet për të pasur guidën specifike për interesin ku ai për atë që shfaq. Prej disa muajsh, një guide mirëfill turistike është edhe TEA, aplikacion i cili përmban destinacione historike apo aktivitete të ndryshme kulturore, artistike dhe të traditës. Gjirokastra është një nga qytetet që ka një fluks të madh turistik, aktivitete kulturore dhe artistike, veçanërisht ato tradicionale, po tërheqin vizitor të shumë në qytetin e Gurt. Iso në Kaldrëm vjen edicionin e tij të katërt në pazarin karakteristik të qytetit të Gjirokastrës. Çdo fundjavë përgjatë gjithë muajit gusht, pazari i qytetit do të gumëzhoj nga zërat e këngëtarve të muzikës iso polifonike. Neve sot këtu jemi, si që nga shikoni, jemi të parët që qelëm aktivitetin në iso në Kaldrëm. Edhe jemi shumë krenar, edhe unë për vetë time jam shumë i gëzuar që jam me këto tre yjet këtu. Edhe më vjen mirë që sot të tregojmë vlerat tona të këtij qyteti edhe jemi të parët që ne e çelëm. Kjo është kënaqësia më e madhe. Unë kam qenë në moshën 10 vjeçare që merrem me polifoni. Nisi si diçka e vogël, një grup shumë i vogël polifonik ku kisha rolin e Marsës. Unë jam Fiona, jam 8 vjeç dhe mama pëlqen shumë kënga popullore. Tradita, kultura, si dhe veshje tradicionale, do t'jenë të ekspozuara për gjatë gjithë kaldrëmit karakteristik. Muaj i gusht është muaj që ka më shumë aktivitete, dhe vitin. Mund të themi, e nisim se shikoni sot me iso mbi kaldrëm dhe çdo fundjavë të muajt kemi iso mbi kaldrëm. Do na shoqërojnë grupet folklorike më të mirë njohura të qytetit tonë, siç e nisë Roland Çenkua, është grupi maskullor, është grupi zhylatit. Ndërkohë që mbrëmjet jo vetëm në muajin gusht, por gjatë gjithë muajve që ne kemi lënë pas, kanë qenë të mbushura me aktivitete të ndryshme, me muzikë, me humor, me filma në kinema dhe shfaqje teatrale. Gjatë ditëve të nxehta të verës, vaskat e Kripores në Vlorë, pjesë e peisazhit të mbrojtur Vjosnart, janë shndruar në një peisazh shumë ngjyrësh, ujë në hapësirat për prodhimin e kripës. Gjatë kësaj periudhe merr ngjyrë, duke krijuar imazhe të mahnitshme. Kryeministri Edi Rama Dau në rrjetet sociale pamje mahnitse nga vaskat e Kripores së Nartës në ngjyrë roz dhe të gjelbër. Periudha e verës, pikërisht në ditët me temperatura maksimale, karakterizohet nga lulëzimi i algave, të cilat kanë një prezencë të lartë të pigmentit beta-karoten. Gazeta Spanjole, Cuentas Claras, e ka renditur Shqiprin mes destinacioneve më të mira dhe më të lira për të vizituar këtë verë. Media rekomandon plazhet e Rivierës dhe kryeqytetin. Për ata që janë në kërkim të vendeve të lira për të udhëtuar në Europë këtë verë, media spanjolle Cuentas Claras sugjeron destinacionet më të mira për pushime. Europa ofron një sër destinacionesh që përveçse janë të përballueshme, do t'i lejojë turistët të shijojnë peisazhe ëndrrash, gastronominë dhe historinë e pasur. Shqipëria është renditur krahas vendeve si Hungaria, Polonia, Rumania, Bullgaria, Kroacia, Slovakia dhe Letonia. Në shkrim theksohet se vendi ynë është një nga destinacionet
më të lira në Europë dhe një nga thesaret më të mira të fshehura. Ky vend i ka të gjitha, plazhe, kështjella dhe qytete antike, kështu që turistët do të kenë mundësinë të planifikojnë një sër aktivitetesh, thuhet në këtë artikull. Riviera Shqiptare është e famshme për plazhet e saj mahnitëse, si dhe qytetet piktoreske. Plazhet e Dhërmiu dhe Himarës janë lehtësisht të aksesueshme dhe ofrojnë ujra të kristalta dhe peizazhe magjepsëse. Turistët nuk duhet të humbasin gjithashtu edhe një shëtitje në qafën e Llogaras, e cila ofron një pamje të jashtëzakonshme të detit. Në fund, rekomandon Tiranën. Turistët mund të shëtisin sheshin Skënderbej, si dhe të eksplorojnë vendet historike si monumenti Skënderbeut, xhamia e Tembeut dhe Muzeu Historik Kombëtar. Grupi që trafikon të armë drejt Britanisë së Madhe kishte arritur të krijonte një skem shumë të veçantë për t'i kaluar ato pa u vënë re në pikat kufitare burime. Për Klan News, bën me dije se trafikantët kishin modifikuar orendi tradicionale deri në çifteli për të futur armë dhe municione. Zbardhën detajet e reja nga grupi prej 6 personash që merre me trafik armësh nga Shqipëria drejt Britanisë së Madhe. Klan News ka mësuar rolin që ka pasur secili nga 3 të arrestuarit në vendin tonë dhe që gjykata e posaçme u caktoi masat e sigurimit arrest në burg. Burime për Klan News bën me dije se Abdullah Hoxha merre me sigurimin e armëve apo pjesëve të tyre dhe municionit luftarak, ndërsa Bojken Trulli kishte rolin e transportuesit të armëve drejt Britanisë për llogaritë të 3 personave të shpallur në kërkim. Rifat Avdiesh administratori i fabrikës ku prodhoheshin mobiljet. Të njëjtat burime bën me dije se gjatë kohës kur rëndit shtëpiake si tavolina dhe koltuqe prodhoheshin, atyre ju bëheshin edhe sirtara apo vende shtesë brenda të cilëve futeshin armët ose pjesë të tyre për t'i dërguar me furgona drejt Britanisë së Madhe. Mati në një rast sipas hetimeve rezulton të jetë përdorur edhe çifteli për të bërë trafikun e municionit. Porositës të armëve sipas hetimeve të SPAK rezulton të jenë 3 persona të shpallur në krim nga drejtësia jonë me mas sigurimi arrest në burg në mungesë. Grupi hetimor ka dyshime se ata jetojnë në Angli dhe se armët duheshin për ngjarje kriminale. Për këtë çështje SPAK është duke bashkëpunuar me autoritetet britanike për të bërë të mundur arrestimin e 3 të dyshuarve. SPAK ka dyshime se ata janë persona me precedent penal dhe për këtë arsye u duheshin blerje armëve. Në cilësinë e provës materiale gjatë operacionit që u kryen në Shqipëri u sekuestruan 24 pistoleta, një Kalashnikov, qindra fishek, lazer që i montoi armëve speciale për qitje në distancë të largë dhe disa pajisje optike, veshje kamuflazhi si ato të forcave speciale, 4 automjete, 8 celular, karta SIM, 2 laptop dhe 2 thika. Ky operacion vjen pas atit të vitit 2023 ku sekuestruan 8 pistoleta Glock brenda sirtarit të një tavoline. Një 48 vjeçar është vendosur në prangë pas të dyshohet se ka ndezur zjarr për të djegur disa mbeturina dhe si pasojë përhapjes së flakëve është djegur një sipërfaqe toke me pemë dhe shkurrë ndërsa u rrezikuan edhe disa banesa. Autori është identifikuar si Ilir Veliu, 48 vjeç, banues në fshatin Rrotull Ishëm. Ndërhyrja me njëherëshme e zjarrfikësve dhe shërbimeve të policisë mundësoi neutralizimin e flakëve të zjarrit. Kryebashkiaku Veliaj ka inspektuar punimet për ndërtimin e teatrit të ri. Kreu i Bashkisë së Tiranës ka deklaruar se karabinaja e ndërtesës do të jetë gati vitin tjetër. Puna për teatrin e ri po ecën me ritme të kënaqshme dhe brenda vitit 2025 pritet të mbarojë ndërtimi i karabinas dhe të vijohet me fazën tjetër të punimeve. Kështu u shpreh kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj teksa inspektoi nga afër kantierin. Brenda këtij viti ne dalim aty ku e filluam inspektimin ton, pra dalim në nivelin 0, pastaj pjesa e binas është shumë herë më e kollajt në momentin që nën toka ka dhe pjesën më të komplikuar. Tani për orientim, pjesa pranë Ministrisë së Brendshme është gjithë pjesa e nën skenës, pra kur një kamion, një trailer, rekuizitat, kostumet, cateringu, gjithë le themi nevojat e tjera, fonin ndriçim vin për skenën ose për një shfaqje të caktuara. Praktikisht përdorin këtë gjysmë. Kryebashkiaku Veliaj u ndal edhe tek parkingu nën toksor e nënvizoi se do të ketë 100 vende parkimi. Ka rreth 100 vende parkimi për stafin. S'ka asnjë arsye pse një artist duhet shkojë djersitet të dvi, sidomos ndicë sot që janë 40 gradë, kështu që dhe komoditeti që parkon dhe ke vendin e punës në katin 0, 1 dhe 2, është një lehtësi shumë e madhe. Plus që është edhe një mundësi që teatri të fitojë të ardhurë. Ne sot jemi në një situatë ku patjetër që gjithë arti subvencionohet, si ku donë botë, po jemi në situatë ku disa projekte kanë desencë ekonomikë. Velia i shtoj se pavarësisht politizimit që ju bën ndërtimit të godinës së re, teatri nuk ka umbur as një centimetr tokë
dhe do të jetë një investim bashkohor për 100 vitet e ardhshme. Forcat e armatosura kanë zhvilluar një trajnim të veçantë për pilotët e dronëve bajraktar. Kjo stërvitje është fokusuar në drejtimin e këtyre mjeteve gjatë natës. Për herë të parë, dronët bajraktar kanë zhvilluar fluturim me natën. Ky lloj trajnimi ka si qëllim stërvitjen e pilotëve në kushte më të vështira, për të dhënë operatorëve mundësinë të përvetësojnë sa më mirë sistemin e këtyre mjeteve fluturuese. Kjo stërvitje i pajis pilotët me aftësitë dhe njohuritë e nevojshme për të orientuar nga distanca në mënyrë të sigurt këto mjete në kushtet e errësirës. Trajnimi përfshin edhe përdorimin e pajisjeve për të vëzhguar natën si dhe sistemet e imazhit termik. Pilotët dhe operatorët e ngarkesave u trajnuan gjithashtu për të interpretuar imazhet termike, të cilat janë thelbësore për identifikimin e objekteve. Dronët bajraktar ju shtuan flotës së forcave të armatosura të Shqipërisë si pjesë e modernizimit të mjeteve të saj për të rritur kapacitetet, jo vetëm në operacionet dhe stërvitjet ushtarake, por edhe në mbështetje të operacioneve të emergjencave civile apo në monitorimin e territorit për të ndihmuar me imazhe sa më të sakta institucionet e vendit. Pas incidentit në aeroportin e Shkupit në të cilin u përfshi presidenti Avjosa Osmani, Kosova i ka dërguar për herë të parë në proteste Maqedonisë së Veriut, pavarësisht sqarimeve të kërkuara nga Republika e Kosovës, autoritetet në Shkup vijojnë të heshtin. Ambasada e Kosovës në Maqedoninë e Veriut dhe ish ambasadori i Kosovës Gjergj Dedaj për Klan Maqedonie konfirmojnë se është hera e parë që Kosova dërgon not proteste Maqedonisë së Veriut nga vendosja e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Sipas ish ambasadori Dedaj, incidenti nuk duhet të ndikojë në marrëdhëniet mes dy shteteve. Ministria Gërvalla ka paraqitur një not proteste pranë autoriteteve të Maqedonisë së Veriut, duke kërkuar sqarim të menjëhershëm dhe të plot për këtë incident. Njëkohësisht është kërkuar që autoritetet maqedonase të ndërmarrin masa të menjëhershme për të hetuar këtë rast dhe për të siguruar që ngjarje të tilla të mos përsëriten në të ardhmen. Nga Ministria e Punëve të Jashtme RMV thon se marrëdhëniet e dypalshme mes Shkupit dhe Prishtinës janë pozitive. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme e Republikës së Maqedonisë së Veriut tashmë ka kërkuar informacion nga të gjithë institucionet kompetente lidhur me ngjarjen e djeshme, pas një analize adekuate të të dhënave të mbledhura në bashkëpunim të drejtpërdrejt me Ministrinë e Punëve të Brendshme. Do të ndërmeren të gjitha aktivitetet dhe masat e nevojshme, me qëllim kryesor shmangjen e dukurive dhe situatave të tilla apo të ngjashme në të ardhmen, thuhet në njoftimin e MPJ-s. Mbrëm reaguan edhe nga Presidenca e Republikës së Kosovës, nga ku fajsojnë autoritetet zyrtare të Shkupit për mos pranim të fajt dhe mos zbardhjen e rastit. Në vend të kërkim faljes, dje dhe sot MPB e Maqedonisë së Veriut ka arsjetuar në të rësi kërkesën e sigurimit të aeroportit për të marrë dhe për të vendosur në skaner telefonin personal të Presidentes të Republikës së Kosovës, i cili përdoret nga kreu i shtetit edhe për komunikime zyrtare për çështje të sigurisë nacionale. Presidentja me të drejtë ka refuzuar një gjë të tillë, bazuar edhe në këshillat që për vite me radh i merr nga vetë institucionet e sigurisë, edhe aeroporti i Shkupit, por edhe vetë MPB e Maqedonisë pranë nuan se urdhëri ishte dhënë nga MPB e Maqedonisë së Veriut për një kontroll të tillë, i cili bie ndesh në të rësi me rregullat e trajtimit të krerëve të shtetit sipas praktikave diplomatike. Nga Presidenca e Kosovës, incidentin e kanë cilësuar si provokim dhe incident diplomatik. Shtetet Bashkuara të Amerikës do të rrisin prezencën e tyre ushtarake në lindjen e mesme. Vendimi vjen pasi ekziston frika se Irani mund të hakmerret kundër Izraelit, të cilin e konsideron përgjegjës për vrasjen e liderit të Hamas. Frika për një hakmarrje ndaj Izraelit pas vrasjes së liderit të Hamasit Ismail Haniyeh ka bërë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të forcojnë praninë e tyre ushtarake në rajon. Ushtria amerikane do të dislokojë avion dhe anije luftarake shtesë në lindjen e mesme, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përgatiten që Irani të përmbush zotimin e tij për të hakmarrë. Sekretari amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin e ka informuar Izraelin për ndryshimet aktuale dhe ato në të ardhmen të pranisë së forcave amerikane në lindjen e mesme. Zyrtarët i thanë më herët agjencisë së lajmeve Reuters
se po shfrytojnë një gamë të gjerë variantash, përfshirë mjete ajrore dhe detare. Betet e paqartë nëse përgatitjet amerikane janë po aq intensive sa ishin përpara 13 prillit, kur Irani ndërmori një sulm me dronë dhe raketa kundër territorit izraelit. Ushtria izraelite eliminoi me sukses pothuajse të gjitha raketat dhe dronët, rreth 300 në total, me ndihmën e ushtrisë amerikane dhe aleatëve të tjerë. Vendimi për rritjen e prezencës ushtarake në rajon vjen një ditë pasi presidenti amerikan Joe Biden dhe kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu zhvilluan një bisedë telefonike. Biden siguroi edhe një herë tjetër kryeministrin izraelit se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbetet angazhuar për sigurinë e Izraelit kundër të gjitha kërcënimeve nga Irani. Vdekja e Ismail Haniyeh ishte një nga një seri vrasjesh të figurave të larta të Hamasit, ndërsa lufta në Gaza midis Izraelit dhe Hamasit po i afrohet muaj të 11 dhe frika për një përshkallëzim të konfliktit po rritet. Një delegacion izraeli do të udhëtojë në Kairo në ditët në vijim për negociatat për të arritur një armpushim në Gaza dhe një marrëveshje për lirimin e pengjeve. Demokratët amerikan votuan edhe Kamala Harris është de facto kandidatja e tyre në zgjedhjet presidenciale. Votimi që filloi online të njëjtën do të përfundojë në ditën e hënë, kur do të bëhet zyrtarisht pranimi i kandidimit dhe do të zbulohet kandidati për zëvendës president. Zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris është de facto kandidatja e demokratëve për zgjedhjet presidenciale. Kreu i Partisë Demokratike të SHBA-s, Jimmy Harrison, konfirmoi se Harris ka marrë mjaftueshëm vota nga delegatët demokrat. Votimi online do të zgjasë deri të hënën, ditë kur Harris do të pranojë zyrtarisht kandidimin. Ajo do të bëhet gruaja e parë me ngjyrë dhe e parë aziatiko-amerikane që do të udhëheqë një parti të madhe. Delegatët filluan të hedhin votat e tyre që ditën e njëjtë. Ndërkohë të hënën pritet të zbulohet dhe kandidati për zëvendës president. Për këtë Harris është konsultuar edhe me presidentin Biden. Guvernatori i Pensilvanisë, Josh Shapiro, është një kandidat i mundshëm për zëvendës president, por gjithashtu emrat të disa guvernatorëve të tjerë po qarkullojnë deri në një zgjedhje përfundimtare nga nën presidentja Harris. Përveç ngjitjes së pandalshme në sondazhe, Harris ka thyer rekordin në mbledhjen e ndihmave financiare për fushatën. Ekipi i saj njoftoi se janë mbledhur 310 milion dollar në korrik, më shumë se dy fishi fondeve të mbledhura nga kandidati republikan Donald Trump. Ndërsa financimi luan një rol thelbësor në fushatat amerikane, shpesh në shumë astronomike, kandidatja e re demokrate theu rekordet duke mbledhur 200 milion dollar në më pak se një javë pas tërheqjes më 21 korrik të presidentit Joe Biden. Vjen protestat e dhunshme në Britaninë e Madhe kundër masakrës Southport, ku humbën jetën tre fëmijë, tre policë janë lënduar gjatë razirave në qytetin Sunderland, ndërsa 8 persona janë arrestuar. Përshkallëzohen protestat në Britaninë e Madhe kundër masakrës së Southportit, ku humbën jetën tre fëmijë dhe 8 të tjerë u plagosën rënd. Mbrëmjen e së premtes në qytetin e Sunderland ka patur përleshje mes efektivëve të policisë dhe protestuesve. Gjatë razirave kanë mbetur të plagosur 3 efektiv policie dhe 2 prej tyre janë shtruar në spital, ndërsa 8 persona janë arrestuar. Objekte të ndryshme u hodhën ndaj policisë jashtë një xhamie, si dhe u dogj edhe një automjet. Protestat e dhunshme shpërthyen në Southport, Hartlepool dhe Londër pasi në media sociale qarkullonin informacione të rreme se autori ishte një ekstremist musliman që ndodhej ilegalisht në Britaninë e Madhe. Në përpjekje për të shuar dezinformatat, policia njoftoi se autori Axel Radakubana ka lindur në Britaninë e Madhe. Si shkruan BBC, autori ka lindur në Cardiff në vitin 2006 dhe është vendosur më pas në zonën e Southportit në vitin 2013. Mësohet se familja e tij është me origjinë nga Ruanda. Më herët autoritetet britanike nguruan të zbardhnin identitetin e autorit për shkak edhe të moshës së tij. Sipas gjykatës, interesi për zbulimin e identitetit të tij ka qenë shumë i madh, për shkak edhe të shokut të shkaktuar nga ngjarja e rëndë në të gjithë vendin. Përveç kësaj, autori do të mbushte 18 vjeç brenda kësaj jave, gjë që mund të shkaktonte edhe më shumë zemërat tek qytetarët, nëse identiteti i tij nuk zbulohej.